Vladimir Putin duke i quajtur pushtimin e Ukrajinës një operacion special u shtarak tha se gjithë po shkon si pas planit gjatë një fjalimi televiziv pas këshilit komptartë sigurisë shefi Kremlinit akuzoi forcat e Kjevit se kanë marë mira i qytetartë huaj peng dhe se po përdorin civilet si mburoj njerëzore. Putin shtoj se Rusët dhe Ukrajinasit janë një popull dhe uzotuat shkateron të ato që aji e konsideroj një palë anti-Rusët kryuar nga perëndimi. Nga ana tjetër, presidenti Ukrajinës Zelenski ka kërkuar bisedimet të drejt për drejta dhe një takime omologun rus, Vladimir Putin. Kjo është e vetë mënyrë për të ndaluar luftën, thaj. Zelenski gjithashtu i kërkoj NATO-s që të dërgoj avion luftarak në Ukrajinë nëse nuk është në gjendje të mbyllë apsirën aeroret vendit të ti. Ma erët ndërko presidenti Fransës, Emmanuel Macron, bisedoj me të dy liderët duke u ofruar për ndërmjetësim.